10 minuta. Ushqimi është I përgatitur nga kuzhina popullore Bosna AS. E falenderojmë edhe kuzhinën popullore Bosna AS për përgatitjen e ushqimit. Zoti ish përbleft. Nuk I kujeve. E basa thash. Çam fort, hajde. Sënat. Vendi është fshati Kamjan I Tetovës, fshati Kamjan, salla e re e sportit. Kush don mund të vijë, ju të cilët doni të komentoni të nderuar të pranishëm negativisht ju lutem mos komentoni, se s'ja vlen të komentoni, kjo është puna jeme, domethënë, unë jam I mediave, edhe kështu që mund të shikoni ata të cilët duan të shikojnë, ata të cilët nuk duan të shikojnë, s'ka nevojë, faleminderit gjithëve, vetëm mos komentoni se është pak edhe nuk gjan mirë. Respekte për gjithë. Faleminderit shumë, respekte në fshatin Kamjan të Tetovës tek salla e re e sportit. Jo në fshatin Kamjan të Tetovës salla e re e sportit. Respekte për gjithë. Dhe gjithashtu ju përshëndesim, Zoti ju pranon gjithë agjerimin. Gjithashtu pra të nderuar të pranishëm edhe gjithë këtë inqizim apo gjithë këtë video dhe ta shikoni edhe në Tetova News drejt për drejt. Është iftari I përgatitur nga Multi Parki Zahiri nga fshati Kamjan. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë miki në fshatin Kamjan të Tetovës. Jemi drejt për drejt, tani edhe pak po afrohet koha e iftarit. Janë të ftuar gjithë bashkëfshatarët, kush ka mundësi, kush është afër mund të vijë, pa asnjë problem. Respekte për gjithë, më falni kërkoj falje gjithëve, por unë komente do t'i ndaloj tani për momentin. Respekte për gjithë, se do t'duket pak ma mirë kështu. Problem që të mbushin për ty në këtë.
pranishëm gjendemi një fshatin e Kamjantë të Tetovës tek salla e re e sportit, ku çdo vit edhe si vjet organizohet iftar për gjithë fshatarët nga Multiparki Zairi, pra mund t'i shikoni edhe organizatorët. Zoti ju shpërbleft gjithë për mundin, Zoti ju shpërbleft edhe juve për prezencën, Zoti ju shpërbleft gjithë ata të cilët marrin pjesë në këtë iftar. Respekte për gjithë ju. Tani mund të vazhdoni të shikoni se prezenca e gjithë është shumë e madhe. Kemi pra edhe Ismet Krosin, Minxhokin, gazetarin, këtu. Zoti Kabullu a boft krejtve, faleminderit për pjesëmarrjen, faleminderit gjithve. Allah i Kabul, babo. Nga pra të ndëruar të pranishëm, tani po thirrë dhe ezani, do me thonë bëhet iftari. Respekte për gjithë ju, falënderit gjithëve. Dhe dëgjojmë herave tjera vetëm për të mirë, inshallah. Respekte, kërkoj ndjesë dhe kërkoj falje halali nga ju për shkak se i ndërpreva komentet, për shkak se më mirë ata të cilët pa komente, gjithë ata të cilët dëshirojnë të shikojnë, faleminderit, Zoti ju shpërbleft, për shkak se ka pas edhe disa komente negative, por ato më mirë as mos komentojnë, as mos shikojnë. Respekte për gjithë juve, Zoti ju ruaj gjithëve dhe dëgjojmë dhe shikohemi herave tjera. Faleminderit gjithëve për prezencën, faleminderit gjithëve për respektin, për durimin tuaj. Respekte për gjithë dhe keni qenë dhe jeni gjithmonë në përkrahjen time personale. Po. Respekte për gjithë, kalofshi mirë, Zoti ju shpërbleft.